frenon bylisin, hapet gara për kreun, fiton Erzeni minimal 1-0 për balë skuadrës së Malikit. Surpriza vjen nga Pogradeci, fiton Turbina në duelin e mbijetesës me skuadrën Vëndase. Fitore edhe për Apolonine që i merë vëndin e 4 ekipit të Tomorit. Fiton skuadra e Beqirit, tërbunin në transfert për balë shkumbinit që gjithje më shumë zhytet në vëndet e fundit të tabelës klasifikimit. Për këto, por edhe për të tjera që kanë ndodhur gjatë javës së 20 të kategorisë së parë të futbollit, do të flasim sot në emisionin e Hëna Sportive. Mirëmbrëma miq të radio televizionit shqiptar, ka shumë për të diskutuar, ka patur kontestime, por gara është bërë më e bukur, gara është bërë interesante, jo vetëm në garën e Kreut, ku dy pikë e ndajnë mbylisin e vendit të parë dhe Erzenin e vendit të dytë. Korabi ka bërë surprizën e madhe dhe gjithje më pranë po i afrohet skuadrave të Kreut, kujtojmë që kanë edhe një ndeshje më pak. Por gara fort edhe për sa i përket mbijetesës. Kujtojmë edhe një herë, janë 4 skuadrat që bien direkt një kategori më poshtë. Pa humbur kohë, nis prezantimin e të ftuarve të studios së sotme, specialisti ton Elton Marini. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma, përshëndetje. Çfarë të surprizoi në këtë javë të 20 dhe pse? Surpriza, nuk do mund të quaj surprizë fitoren e Korabit me Bylisin, por gjithsesi nuk e prisja që Bylisi të humbiste. Do e konsideroja një skuadër të, do të thonë një ndeshje të fortë ku dy nga tre kryesuesit ndeshjeshin përballë ishin një përplasje brirësh në temi dhe duke ditur eturinë e mirë që ka pas skuadra e Bylisit gjithë kohë, nuk e mendoja që mund të humbiste sepse u bën tre ndeshje që ka disa oscilacione. Kjo do të thotë që ka filluar një lëkundje e lehtë te ballqotët që mund ta perifrazojë shumë mirë si lëkundje titullit. Në studio një nga shënuesit të kategorisë së parë, por një nga shënuesit e përhershëm të kësaj kategorie, Jasmin Rabosta, sulmuesi i Erzenit me ne. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Faleminderit. Shijon më shumë fitoria kur ajo vjen falgolit tuaj? Në më thon drejtat në shkënaqësi kur jep ekipit të Trapikshit, por në ekip tonë mendoj më mirë se ekipi të shohë rezultatet pozitive ndaj që mas nëjshë, pasi objektivi jonë është Superliga, nuk ka rëndësi në se shënën Rabosta ose Gjebrahimi ose Prega, e rëndësishma që ne me arritë objektivin që kemi nga ndeshje në ndeshje, 3 pikët. 2 pikët është më si janë asgjë, apo jo? Si janë asgjë, jo, për duhet të shofim vetëm ndeshje tonë, mos marrën me ndeshje të kundështarit. Ajo është e rëndësishme për të arritë objektivin. Mirë, do të flasim gjatë për skuadrën e Erzenit me Rabosta, por edhe karrierën e tij personale dhe çfarë pret nga ky sezon. Në studio trajneri i skuadrës së Turbinës, Sinan Bardhi me ne. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Fitoria Bardhi gjithmonë është e bukur, gjithmonë shijon, por kur vjen ndaj një rivali direkt, ajo është si përkufizohet. Është dhe më bukur sepse janë 6 pikë, nuk janë 3 pikë. Ne Pogradecin pothuajse mund ta kemi rival. Dhe ishte një fitore mjaft e merituar dhe erdhi në kohën e dur. E kishe menduar që mund të fitoje në këtë transfer? E kishe menduar. Për të qenë realist? Për të qenë realist, kam punuar gjithë javën dhe mundësit që ka skuadra është që kemi nashku për 3 pikë dhe realizuam. Është një nga neshtë më të mirë në këto 4 javë që kam qenë. Mirë, do të flasim gjatë pasi ka patur kontestime nga skuadra Vëndase përsa i përket gjykimit. Trajneria Bazaj i ka faturuar një pjesë të humbjes pikërisht gjykimit me mënyrën se si i ka menaxhuar lojën, por pa përjashtuar edhe përgjegjësitë e skuadrës së Pogradecit në këtë humbje. Mirë, dalim edhe pak përpara se të kalojmë tek shifrat. Marini janë 18 gola këtë javë, 17 javën e kaluar, 18 javë, duket se kategoria e parë shkon në këto ujëra. Kaç mund të prodhoj në total? Nuk është se mund të shohim ndonjë javë që mund të ketë ndonjë bum si ndeshjet e para, kur kemi patur edhe 28 gola. E përsëris ato që kam thënë në puntatat e shkuara, këto të afërme, do të thoya që është një trend që do vazhdoj nga sot e tutje, sepse skuadrat tashmë janë konfiguruar, nuk kanë më, le të themi, probleme të tipit të njëjës taktikave apo stilit lojës, lojtarët me një tjetrin kanë 5-6 muaj që janë bashkë dhe sa më të konfiguruar të jenë skuadrat, aq më, le të themi, më vështirë bëhet për gjithë lojët e kundërshtarëve për të shënuar.
sidomos në këto javë të kampionatit, kur neve kemi duele shumë të forta, janë skuadra që janë për mbjetes, mos harrojmë dhe po shkojmë edhe statistikat e renditjes, ka filluar të ketë një ngjeshje dal nga dal, ndonëse dikur kishte një farë shkëputje dhe temat për atyre që ne mund t'i quajmë totalisht rëna, tashi kanë filluar pak nga pak të fitojnë teren dhe kjo pasqyrohet pastaj te tabela e goleve. Do të jenë ndeshje të luftuara, nuk besoj që do rriten shifrat, me mund të ketë raste të veçanta, nuk përjashtohet se futbolli prandaj është i bukur, po besoj që trendi i le të themi shënimit golave do të jetë ky që ka qenë 2-3 javë të fundit, midis 15 edhe 17-18 gola. Mirë, kolegu Erkan Çutra, redaktori i emisionit Ëna Sportive, më njofton që një lajm i fundit në rrjetet sociale nga klubi Butrintit njofton për një shkarkim të trajnerit Artan Bano. Kolegu Erkan Çutra, redaktori, do të kontaktoj me trajnerin Bano, ndoshta për të mësuar, për ta patur në një lidhje, pse jo për të mësuar më shumë rreth këtij vendimi dhe rreth kësaj situate. Nëse është një lajm i vërtet bardhi, është një gjë e mirë në këtë moment të kampionatit? Në këto moment është vetëm dopsimi i skuadrës, se po të ishe për ndryshim trenerit, duhet kishim vepruar që pa fillu kampionatin. Në këto dhe moment është shumë vështirë, është neshe 4 fazës 2, dhe për mendimin tim, kjo është humbje për Serandën, sepse treneri që aktual që ishte Bano, kishte më shumë përgjegjësi, e ka ndërtu vetë skuadrën, kurse ai që vjen, po thuj se nuk ka të përgjësine e dur të skuadrës. Me gjitha të them që është gabim për mu që të shkarkohet në këto dhej momente një trener. Pjus pak raborës në si lejtarë, qëfar ndodhë në momenti që largohet trajneri, a që me tepër një pik delikate të sezonit? Nuk ashtë qasi duhen për të largu trajnerin, me nëj vetë, pasi a i trajnerin jef më mirë ekipin sezon, një trajneri ri që do bi. Shpresoj po që jetë lajmi vërdet. Aja është vetëm dëm të ekipit. Gjithsesi, do të jemi në informim të vazhdueshëm edhe për publikun, pasi të kemi dhe një kontakt me trajnerin Artan Bano. Është një lajmë, Marini, që duket jo i mirë, vjen pas asaj humbje, ky shkarkim ose ndoshta një ndërprerje e bashkëpunimit mes dy palëve. Gjithsesi, Bano kishte ndërtuar një skuadër e cila po shkonte mirë edhe pse kishte patur rezultate jo shumë pozitive, duhet thëmë, por ishte aty në mesin e tabeles dhe ishte në rrugën e durë në objektivin mbjetes. Bashkojmë totalisht me mendimin e Bardit për, lethemi, për të loj shkarkimin në këtë pik të sezonit ku është bumerangu do tjetë negativ, jo pozitiv, sepse janë javë paktat në ngellora dhe treneri, sa do motivator i fuqishëm tjetë dhe të hynë në kokën e lojtarëve, do t'i duhet kohët pak në t'implementojë ato idete veta e para. E dyta është më vjen keqë për Banon, sepse kemi qenë këtu dhe në këtë studio, kur kemi, jo se kemi bërë e loje, por ekipit Butrintit kemi parë momente që ka nëzirëndeshët shkëllqyra dhe nuk ka marë atë që ka prodhuar fusha. Këtu mos arrojmë për shumë mëndeshë me Korabin që mundën 1-2 dhe skuadra ka humbur 4 apo 5 rastet pastër për gol. Dhe e treta është drejtuesit e Butrintit besoj që nuk e kanë marrë fare parasysh që kanë krijuar një skuadër në momentet e fundit dhe e kanë thirrur dhe trajnerin në momentet e fundit. Kjo tregon edhe njëherë çështjet organizative në Shqipëri, sidomos në skuadrat kategorisë parë janë të dorës fundit, në vend që të jenë kryesorë, ngelen në dorës fundit dhe shkojnë me letime me emocione momentale. Drejtuesit në përgjithësi kështu ecin. Nuk kanë durim për të marrë frytet e punës, nuk kanë durim për të pritur atë çka realisht është objektivi i tyre. Butrinti sot ndodhet në vendin e 11 me një ndeshim pak. Ta marrin të mirë qenë se do të fitojë atë dhe shkon në vend 24 në vendin e 9. Nuk e kuptoj pse duhet të nxitosh ndrosh trajnerin. Madje bën fakt krye Adriatik Fasliu, ai që merr drejtimin e skuadrës. Ish lojtari i Butrintit Përmetit, është legjendar në atë zonën e jugut. Po thosha që nuk ka asnjë arsye për të nxituar kur skuadra nuk është se ka oscilacione të mëdha, nuk është se po humbet 5 ndeshje rresht dhe ti kërkon të japësh një shkundje skuadrës. Butrinti vjen nga një rezultat i mirë, diku mund t'i rrëshkasi këmba sepse ka një ndeshje të fortë. Mos harrojmë që Devora që ka humbur këtë javë Butrinti është një skuadër që ka pas rritje në momentet e fundit. Domthonë kjo është analiza që do të bëjnë drejtuesit në përgjithësi, sepse besoj trajnerët edhe këtu Bardhi mund të më shtesi. Trajneri e bën analizën vetë, e di ku i çalon ajo pjesa e brendshme, e di motivin që kanë sportistët, ose e di që mund të ketë 2-3 ndëntime që mund ta dëmtojnë skuadrën, sepse vërtet ne flasim për një skuadër për 25 vjetësh, për kategorinë e parë ne dimë shumë mirë sa është cilësia
i brenda grupit të 22 lojtarëve. A janë shumë pak ata, e trajnerët kanë një grup prej 7-8 që mbështeten. Pjesa tjetër janë gjendrinj që është vërtet ajo që janë mund të quhen si plotësuese. Dhe në rast se të mungojnë 2 apo 3 lojtarë, imagjinojmë se do të mësojmë më shumë pasi kemi në lidhje të drejtë për drejtë teknikun Artan Bano. Bano, të përshëndes. Përshëndetje dhe faleminderit për Bano, një lajm që vjen në minutat e fundit, ka një ndërprerje bashkëpunimi me skuadrën e Butrintit, cilat janë zhvillimet? Po, ka një ndërprerje, ne kemi pasur një bisedë, unë normalisht kam pasur një bisedë shumë gjatë me kryetarin e bashkisë Gurma dhe ndoshta me pëlqimin, jo pëlqimin me njërës palë, por ne sot kemi ndërprerje bashkëpunimi. Është një shkarkim apo një marrëveshje mes dy palëve? Një bashkëbisedim mes miqë dhe pavarësisht nga detyra që kemi, po është një ndarje me shumë miqësi dhe me shumë mirëkuptim. Bano, është kjo humbje për ballë Vorës që solli në këtë vendim, apo jo, është një analizë më e gjerë? Jo, absolutisht nuk ndikon humbja, se po të që se ndikon humbja, pasaj në futbol janë relative. Se mund dhe të humbësh për balë Vorës jashtë, po dhe mund dhe të humbësh edhe brënda dhe mund marrësh për të rëndeshën në pikë edhe gjërat qartësohen. Ka qenë një bisedë shumë e gjatë me zotin Gurma dhe kemi rënë dakord të dyja palët që ta të presim bashkëpunimin për të mirën e sport klub Butrintit. Bano, mirë individuale. Bano, unë të njoh dhe nuk je një person, një trajner, një njëri që i lë punët në mes. Sa keq të vjen që këtë punë e le në mes? Absolutisht që më vjen keq, që e lash një projekt përgjysëm, por gjëra të rrjedhin, edhe momenti që ti e ndjen që nuk mundesh dot, ndërpritet bashkëpunimi. Mirë, Bano. Unë i uroj të gjithë atyre që kisha në kranë, që më kam përkrahur, të gjithë tifozërisë mrekullueshme të Butrintit dhe një qytet mrekullueshëm, ju uroj sukses edhe mendoj që unë jam i bindur 100% që ky ekip do ta realizojë objektivin, por mendoj që edhe unë kam merit për ndërtimin e këtij ekipi me një ekip profesionist, me futbollistë shumë të mirë dhe uroj me shpirt që ta kalojmë me sukses këto 2 apo 3 muaj, ndoshta janë të vështira, këtë kampionat. Mirë, Bano, të falenderoj, të uroj suksese në jetën tënde dhe të uroj sa më shpejt jesh në drejtimin e një skuadre. Dhe unë ju falenderoj për intervistën që më bëtë fitën e sotme. Falenderit. Falenderit, Bano. Ngjarjet rrjedhin ishte lajmi minutave të fundit, shkarkimi i trajnerit, ndërprerja e marrëdhënieve dhe bashkëpunimit mes së trajnerit Artan Bano dhe klubit të Butrintit, pasi vetë trajneri sqaroi që pas diskutimeve dhe një analize, dolëm në një përfundim që do të shkëputen marrëdhëniet. Ndalemi pak tek ajo që ka prodhuar java 20 për të më pas në analizën e ndeshjeve të kësaj jave. Çiftet kanë qenë këto: Erzeni Maliqi 1-0, Shkumbini Tërbuni 1-2, Apolonia Tomori 1-0, Vora Butrinti 4-1, Lushnja Besa 1-0, Bureli Beslidhja 3-0, Korabi Bylis 1-0 dhe Pogadeci Turbina 1-2. Bylisi kryeson me 47 pike, ndjek skuadra Erzenit me 45 pike. Korabi vendit të tretë 38 pike, por me një ndeshje më pak. Apolonia 32, Tërbuni 31, në vendin e 6 është Tomori me 29 pik, me një ndeshje më pak. Vjen Bureli në vendin e 7 me 29 pik, Besa 27 pik, Lushnja 24 pik, Beslidhja 22 pik në vendin e 10. Më pas, në vendin e 11, Butrinti me 21 pik, por me një ndeshje më pak. 20 pikë kanë Vora dhe Pogradeci që ndajnë vendet 12 dhe 13, por të dyja skuadrat janë me nga një ndeshje më pak. Turbina e Shkumbini ndajnë pozicionet 14 dhe 15 në kuotën e 18 pikëve dhe në vendin e fundit është skuadra e Maliqit me 14 pikë, por me një ndeshje më pak. Momenti për të parë ndeshjet e Kreut, për të parë fitoren e Korabit për balë Bylisit, fitoren e Erzenit me Maliqin, fitoren e Apolonis dhe fitoren e skuadrës të Tërbunit në transfert për balë Shkumbinit. Ndjekim Erkan Çudrën dhe kthehemi për të diskutuar. Kategoria e parë ka hyrë në sprintin final për titull e mbietes. Janë edhe 10 ndeshje për të mbyllur këtë sezon,
që deri më tani po rezulton një surprizë e vërtet. Nëse supremacinë e Bylisit nuk mund ta thyente askush, në të vërtet nuk po rezulton diçka e tillë. Në javën e 20, kur Abi fiton në shtëpi ndaj Bylisit me shifrat 1-0 dhe e bën kampionatin më intrigues. Ndeshja në fakt nisi me nervozizëm ku në minutën e 15, Carcani dhe Duka e kthejnë personale. Lojtari i Bylisit merr kartonin e dytë të verdh, ndërsa Iko Rabi ndëshkohet me të kuqe për goditje ndaj kundërshtarit. Nga stafi i Korabit ka protesta, por arbitri Yujin Xhaja nuk toleron dhe ndëshkon po me karton të kuq dhe vën stranjerin Donald Mziun dhe drejtorin e klubit Femi Mziun. Pas këtij momenti dy skuadrat nuk dalin në aventurë, edhe pjesa e dytë nuk është se prodhon raste të veçanta. Megjithatë, kur Bylis mendoi se do të dilte nga kjo transfer me një pikë, nuk i kishte bërë llogaritme Taulan Markun. Në minutën e 87, Dibranët nisi një sulm, fillimisht me Dregun që arkon në zonë, ndërsa Murja zyarsisht pason me kokë për Markun që arrin të shënoi. Në stadion shpërthejnë festa pasi skuadra Dibrane del me 3 pikë të rëndësishme. Korabi tani është 9 pikë larg nga Bylis kryesues e 7 nga Erzeni, me një ndeshje më pak për të luajtur. Në takimin tjetër Erzeni mund Maliqin, Shiagasit marrin fitojnë e Rallës dhe tani e shohin vendin e parë 2 pikë larg. Një ndeshje që në letër ishte e lehtë, por skuadra e Dedes ja doli të fitonte me vështirësi me shifrat 1-0. Erzeni provoi me Çyrbjan e Ymerin, por pa mundur të gjenin golin. Duhet të vinte minuta e 45 ku mbrojtësi i Maliqit Reshda prej topin me dorë në vijën fatale dhe arbitri a golli tregon kartonin e kuq. Pran topi shkoi portieri Isli Idi që nuk arrin të tregohet i sakt. Në pjesën e dytë Erzeni tregon supermacinë dhe golli do të shënoi në minutën e 59. Do të ishte Jasmira Bosha që nuk gaboi përballë portierit Lamillari. Goli i sulmuese që ndroi në fuqi deri në fund të takimit. Derbin e emrave e fiton Apollonia. Skuadra fjerake ja del të mposhtë me shifrat 1-0 të morin dhe tani shpreson me të vërtetë se mund të arrijë zonën play-off. Skuadra drejtuar nga Juri Kanarsa po zhvillon paraqitje pozitive dhe kjo u reflektua edhe në takimin e fundit. Do të ishte goli i Diop në minutën e 17 që do të vendoste këtë takim. Mbrojtësi senegalez shfrytëzoi mirë atë top të dhënë nga Berberi duke kaluar shpejt në avantazh skuadrën e tij. Në pjesën e dytë Tomori u mundua të bënte diçka, por si Oshafi ashtu edhe Pepa nuk u treguan të saktë në rastet e tyre. Apollonia fiton ndërsa Tomori në ndritimin e Klodian Arbrit nuk është se po funksionon siç duhet. Një tjetër skuadër që po surprizon deri më tani është skuadra e Tërbunit. Skuadra Pukjane fiton në transfer ndaj Shkumbinit me shifrat 1-2 dhe konsolidon pozitat në klasifikim. Minutat e para nuk është se prodhua mundësi konkrete dhe kur takimi po shkonte drejt mbylljes së pjesës së parë, do të ishte Mezini në minutën e 45 që do të kalonte në avantazh skuadrën e Tërbunit. Dezavantazhi nuk është se demoralizoi Shkumbinin, pasi Osman do të shënonte në minutën e 47 të pjesës së dytë. Ky gol i dha tjetër grin lojës së Peqinasve, të cilët besuan se mund të bënin më shumë. Në minutën e 74 Ruçi merr kartonin e dytë të verdhë dhe lë Tërbunin me 10 lojtarë. Pas 2 minutash arbitri Stola i akordon 11 metrash për Shkumbinin dhe pran topi shkon Nexha që nuk treguat i sakt me portierin Kuka që i kupton krahun. Nga ky rast do të përfitoj Tërbuni që në minutën e 79 do të gjente golin e avantajit me anë të Jurgen Piqinit. Goli i sulmuesi që ndroi në fuqi deri në fund të takimit, humbja e 8 rallëzi për Shkumbinin që vazhdon të rëshkas në klasifikim. Rikthehemi në studio dhe nisim diskutimin pikërisht nga skuadra kryesuese, skuadra e Bylisit që është ndalur në peshkopi përballë Korabit. Hap falsi Bylisit apo një Korab që tregon potencialin e tij? Ku bie theksi më shumë? Të dyja skuadrat janë të forta, janë rivale. Kemi përmendur le të themi ecurinë e mirë të Korabit sepse ka një trajner ekspert si Mergjyshi që njeh edhe kategorinë, është le të themi një nga faktorët kryesorë edhe pse nuk kanë përbërë le të themi shumë emra të mirë siç ka Bylis, që ka edhe një avantazh tjetër sepse një pjesë e madhe e grupit kanë prekur dhe kategorinë superiore, kanë më shumë eksperiencë. Por unë e thashë dhe në fillim, për mua është pak një lloj zhgënjimi i vogël, sepse nuk e mendoja që pas kësaj ecurie të trendeshjeve të fundit Bylisi të vazhdonte me këtë vazhdë. Kam mos harrojmë që ka fituar me vështirësi me Pogradecin, ka humbur me Turbinën dhe kësaj radhe kthehet në tumbas me Korabin. Janë trendeshjet e fundit, ka marrë vetëm një fitore minimale. Ajo që më bën përshtypje dhe forca godisë e skuadrës që nuk po shënon,
Kjo do të thotë që diçka nuk shkon te skema sulmuese? Ka oscilacione. Po të shohësh ndeshjen dhe atë që ka prodhuar skuadra e Bylisit, qëndron shumë lart se Sakorabi, të paktën në këtë ndeshje. Finalizimi po mungon. Pikërisht pra ka rënë forca goditëse përpara portës, tash po krijove 10 raste. Mos ndoshta shumon... saktësia që cia skuadra është futur në një trysni, presioni Erzenit nga poshtë. Normalisht presioni i kundërshtarit ndihet sepse Erzeni në këtë rast nëse do bëjmë analogjin ka fituar pikën në krahasim me Bylisin, tre ndeshje të fundit ka marrë tre fitore, 9 pikë, domethënë ka fituar 6 pikë në drejtim tyre dhe patjetër që ndihet ajo trysnia që ke me ndjekësin më të afërt. Gjithsesi unë vazhdoj të timshoj idesë time që Bylisi është pretendent kryesor për të fituar titullin, sepse nuk besoj të diskuton atë hyrje në kategorinë superiore. Por kemi diskutuar gjithmonë pretendentin atë skuadrën që udhëhiqte bindshëm klasifikimin sepse ka pasur shumë faktorë që ne kemi përmendur vazhdimisht. Këto lëkundje me këtë presion të madh që i shkakton Erzeni si ndjekësi më i afërt e bëjnë garën shumë të bukur tash. E bëjnë garën shumë të bukur, sidomos tresha e Kreut është le të themi aty Korabi ka një ndeshje më pak në rast se fiton ndeshjen e prapambetur, shkon 41 pikë dhe do të u 6 pikë nuk janë distance Erzenin pas dy javësh. Po pra, po kemi përballje direkte që janë shumë interesante dhe kjo është shton bukurinë e kampionatit. Është një moment që shton bukurinë e kampionatit. Na Boshta, ju pëlqeu kjo dhurat nga Korabi? Po ndajtën, ndajshë ishte edhe shumë ndajshë e fortë, por përballshin dy ekipe, ekipe të forta. Po si të dyja ekipet kanë një grup ku si do luajnë lojtarësh, që kanë mi 3-4 vjet që kanë po atë grup lojtarësh. Përballja e fortë ishte si do të dalte në ndeshja përfituesi do të ishim ne sepse e kishim i fije në ndeshjen më të lehtë letërs. Dërguat në një mesazh falënderimi apo ende? Jo, jo. Akoma. Jo, jo, ne merrena me punën tonë, s'kena punë me tjerë. Bardhi, Bylisin e kemi parë dominues fillim kampionatit. Ju e keni ndjekur si një, edhe kur nuk keni qenë në drejtimin e turbinës, kampionatin dhe skuadrat, si e ke parë Bylisin, dy javë më parë e kishe mysafirët në Cerik. Për mendimin tim, pamërsisht humjes që bërin Peshkopi... Po bëhen të shpeshta, po të analizosh. Fillimi kampionatit, se ka vërë dhe pak gjumë shkëputja, po besoj se Bylisi është pretendent i kryesor i fitimit të kupës. Është skuadra më e mirë në këtë kategori. I kam parë pothuajse të gjitha skuadrat. Ka një grup, mos them që është me grupin që ka mund të luajë edhe në Super League, por pamërisht sumjes që ne pam dhe kronikën, pamërisht sumjes goli erdhi minutën e 88-89 kur hyri, një rreshtim gabim i mbrojtjes, po volum rastet pastra ekipi Butrintit, humbi sot, po do fitoj nesër. Jam i bindur që Bylisi do dalë kampion. Është skuadra që del kampion. Mirë, Marini, 9 fitore në shtëpi, në 9 ndeshje të zhvilluar për skuadrën e Korabit. Duke se në Peshkopi askush nuk mund të fitoj. Të paktën shifrat këtë thonë. Jo, është stadiumi i Korabit është një fortes, le të themi tonjza, sepse nuk i referohemi vetëm këtij sezoni, por në sezonet e shkura ka shumë e vështirë që të fitojë pikë në Peshkopi. Unë bile kujtoj një ndeshje shumë bukur para disa vitesh kur kanë fituar titullin në ndeshje të drejtë për drejtë me Kastriotin e Krujës me golin e Gurit. E kanë qenë dy skuadra pothuajse gjithë kampionatin shumë fort aty luftonin deri në fund dhe së bashku me Beslidhe e kanë zgjidhur ndeshjen pikërisht në javën e parafundit ose e fundit mos gaboj. Kështu që nuk çuditem që Korabi ka krijuar atë stereotipin e skuadrës që ndeshjet në shtëpi nuk i falë dhe mundohet që të marrë pikët maksimale në kampionat. Megjithatë, ka bërë paraqitje të mira edhe ndeshjet jashtë, pavarësisht se është vështirë, ne e dimë shumë mirë që faktori fush, sidomos kategorinë e parë, është akoma e vlefshëm. Nuk është si Superliga që ndoshta pothuajse ka xhëruar faktorin fush, sepse edhe luhet. Dy fitore kanë transfer për Korabin. Që nuk janë shumë fusha vendase. Kurse këtu luhet vërtet në fusha vendase, ku edhe publiku i zjarrt i disa qyteteve veçanta i ndihmon skuadrat që t'japin maksimumin. Vjen keq që Bardhi nuk e ka këtë publikun mbështetje siç mund ta ketë Korabi, ashtu siç nuk e ka një skuadër tjetër dhe ose diku tjetër ka më shumë, por janë një faktor i rëndësishëm për fitoret brenda edhe mbështetja e publikut. Mos harrojmë që në Peshkopi ka gjithmonë prezencë të mjaftueshme të tifozërisë. Superiora vuan për sulmues, po Marku shënon për Korabin. Marku shënon, Raboshta ne kemi në studio, Krasniqi, Tabullonia kemi pas këtu, Oshafin gjithashtu
janë emra që unë sinqerisht ju rekomandoj të gjithë drejtuesve të kategorisë superiore. Thjesht është çështje vëmendje dhe çështje besimit. Më shumë se sa vëmendje është çështje besimit. Çështje besimit e Rabosta do ta njohësh mirë karakteristikat dhe cilësitë për cilën do ta marrësh. Që nuk luan tek skuadra e Vllaznisë. Kjo po, gjatë publicitetit unë nuk e kam problem ta përmend. Gjatë publicitetit po i thosha Raboshtës, po tisha unë drejtues të Vllaznia me ata që shohun në sulmin sot Vllaznisë do të ishte njeriu perfekt pa ashtu si e konceptojnë futbollin, sepse ka lojtar shumë shpejt dhe ky me eksperiencën dhe lëvizjet e mira që ka për ta hapësirat mund të krijonte goditje të mëdha bashkë me shokët e partit. Mirë, shohim edhe një moment më shumë se sa një moment i diskutueshëm, nervozizmi dhe zënkat që përfshin pikërisht ndeshjen, është një moment dhe këtu është goditje dhe gjestet antisportive që kanë detyruar kryesorin të tregojë dhe kartonin e kuq. Marrin për një faul. Ka karton të verdh në pas kjo situatë, thuaj se të gjithë drejtuesit... Shiko, unë mendoj që veprimi i lojtarit Bylisit është veprim në kohë i vonuar, nuk është veprimi që lindshëm, a? Pikërisht. Se mendoj që... Se duhet të agravohet në këtë pikë situatë? Pastaj, pjesa tjetër e... Stafit dhe 10 lojtarve nuk duhet në ndërin në këtë dhe mënyrë, a i pëngret duhet, po kërkon falje. Shive si ndërrinë dhe lojtarët, këto gjeste duhet të eliminohen më në fushët tonë. Vazhdojmë për fatë keqë që të kemi këtë imazhin negativ, sidomos në një ditë bukur me diellë si kjo që ka qenë aty në Peshkopi, me prani kaqë interesante tifozërisë, me ndeshje midis dy kryesuesve, ndeshje luftuar që të ndodhin këto lloj skenash. Ne mund të bëjmë thirrje dhe apel çdo javë këtu në studio, por mendoj që e para duhet të fillojnë nga edukata sportive që kanë vetë sportistët në fushë, sepse janë ata që japin atë incentivin tifozërisë apo stafit për të bërë veprimet në teshme që ndonjëherë dalin edhe jashtë logjikës. Jam partizan i sjelljes dhe edukatës sportive. Në fushë duhet të japësh dhe të marrësh nga ana sportive. Për ta mbyllur Marini, një ndeshje që gjykohet nga ndërkombëtari Eugene Xhaja. Po kjo tregon rëndësinë e ndeshjes, kështu që besoj institucioni Federatës Shqiptare të Futbollit ka dhënë i ka dhënë pesh me ndërgimin e Xhajës në këtë ndeshje. Besoj që duhet të ketë ndeshje të tjera, sepse kur të vijë fundi i kampionatit, kur do të ndahen disa detaje, mendoj që edhe federata duhet ta kuptojë që do të dërgojë gjyqtar më ekspert për të qenë më sigurt që mos ketë kontestime nga palët, sepse në fund fundit duhet të prevalojë loja fair play edhe qëllimi sportiv edhe jo interesa të tjera. Mirë, e mbyllim diskutimin, urojmë që pamjet të tilla të mos i shohim në vijim, pasi nuk shkojnë për shtatë dhe nuk është se tregojnë diçka pozitive, thjesht janë shumë larg asaj që duhet të jap futbolli dhe misionit që ka ky sport. Ndalemi tashmë tek fitoria e skuadrës Erzenit përballë Maliqit, një fitore minimale me një gol të Jasmin Raboshtës. Vetëm një gol ndaj skuadrës së vendit të fundit, shpërdoroni edhe një penalti. Të kënaqur për fitoren, por a jeni të kënaqur për atë që keni marrë, si thua, edhe përse i përket lojës? Të bua si ndeshje të letë, në letër, po thojmë, e kishim në mblecu pak si ndeshje, nuk ishim 100% në karikum, ishim probleme me nxerë golin, edhe penaltia që u humë, po thuj si ndikoj anën psikologjikë, me gjithatë e zgjidhëm me shpejtë, sa filloi pjesa e dytë, por nuk duhet të nëmbledhësojmë ekipet e vogla, sepse me to fitohet kampionati dhe ne kena pas, me thënë drejtë, nuk na ka ecë shumë atë në fushën tonë me ekipet e vogla. Pse Hidi dhe jo Raboshta penaltit? Një pyetje që më vjen mua si gazetar, shënuesi më i mirë i ekipit, ndoshta për të ndihmuar edhe për atë këpucën e artë Raboshtën. Jo, me thënë drejtë, nga që kishtë shënu penaltin e fundit Hidi, në ishe me turbinën, me nëve që ta gjuta, nuk ka rëndësi, a i gjunë Hidi, ose Raboshta. Rëndësishme është që ne si ekip më arritë objektivin. I kena ndonë me penaltit i gjunë mundë dhe Hidi, bim dhe akort me një i tjetin dhe kush njët më mirë mundët më ro. Bardi, një avë më parë, Erzenin e keni patur në Cerik për balë turbinës, keni humbër për balë tyre. Për Bylisin the skuadra më e mirë. Po për Erzenin, që farmendimi ke? Gjithashtu të themë dhe për Erzenin, skuadrë mjaftë e mirë, ka lojtarë me përvojë, për gjithë dhe kanë dhe një
trener me eksperiencë dhe një trener të mirë. Kështu që them edhe për Zenin fjalët më të mira si skuadër. Vetë fakti tregon klasifikimi, pikët e marra, si më në fokus dhe jashtë pavarësisht nëse po shikoj dhe kuptoj, më të lehtë kanë që të fitojnë jashtë fushës së sa brenda fushës, sepse edhe kundërshtari që shkon në fushën e Shijakut e ndje veten, ndoshta shkon me moral edhe mundojnë që të kapin çert kapin dhe luajnë sa më mbrapa, sa më mbyllur. Dhe them me qënë se thotë dhe Rabosha që edhe kjo nëmletësimi, jo në lejtë dhe rafim këdhe, po fusha, në të fusha nuk prenu asë herë nëmletësim të një kundështari. Të jep maksimumin dhe atere dhe lojë dhe më mirë. Me gjithë atë them që edhe Shijaku është president kryesor për të në superiore. Marini, vinë tre pikët për skuadrën e Erzenit, por bindë kjo skuadrë, ka patë shumë oscilacione dhe në nisjen e fazës dytë. Nuk mund të themi nuk bind një skuadër që të paktën e ka arritur le të themi nivelin e fitoreve sidomos të javës së fundit. Për ta matur forcën pasi ndeshjet e fundit kanë qenë ndaj skuadrave të cilat për hir të vërtetës janë ujrat e turbullt. Me këtë logjik mund të flisim edhe për Bylisin që humbi në Cerik apo jo, sepse në letër konsideroi një ndeshje lehtë dhe rezultoi e kundërta. Kështu që edhe Erzeni nuk mund të pranohet me faktin që nëse mund të kenë lehtë apo të vështira. Sot në këtë pikë të kampionatit që kemi arritur në javën e 20, sa do vi dhe lufta do bëhet më ashpër. Do jetë shumë e vështirë edhe për kryesuesit të fitojnë pikë te ato që luftojnë fort për të ndënjur në këtë kategori. Nuk është asgjë e thjeshtë. Ktu nuk kemi vetëm shembuj kombëtar, apo flasim edhe për shembuj ndërkombëtar. Kampionatet janë vështirësuar, po shikojmë edhe në ato që shikojmë në Europë, nuk është më thjesht që skuadra e vendit parë të fitojë ndaj skuadrës së vendit fundit. Dje kishim shembullin e skuadrës së Tiranës në Superligë që e kishte të lehtë në letër edhe u mund ndërkruaj me skuadrën e vendit fundit. Kështu që mendoj që përderisa po fiton Bylisi, Erzeni ka filluar të krijojë një lloj filozofie të fitores. Besoj edhe vetë lojtarët me trajnerin deri janë ndërgjegjësuar që ndonjëherë nuk mjaftojnë bukuria, por në këtë lloj fushash duhet tre pikshi dhe të ecësh me kokën lart përpara drejt objektivit, sepse objektivi i tyre kryesor i shpallur është patjetër hyrja në kategorinë superiore. Po bosta, pse kanë qenë këto vështirësi të fillimit të fazave? Edhe gjatë fazës së parë patë disa vështirësi derisa gjetët ritmin e duhur. Fakti që kena arritë me rekuperu tregon se jena ekip i fortë me karakter dhe e kena të regu vedin, si edhe në momente kur kena ra, kena dit me ungrit, si thojnë. Dhe rivali direkt nuk keni marrë asë një pik. Pse, Rabosha? Keni bërë një analizë? Kena bërë, analiza është e bërë. Në momentin që ki humë në eshin me rivalit direkt, zdu të flasësh, por qovësht në eshit e rralës. Po vërsisht se kanë kalu ato në eshin e shumicën e të dyja në eshit, po thuj se e kena dominu ku në shtarin, por edhe grupi e ri, lojtarë të ri, nga që nuk ishim njofë mirë me njëjë tjetët, nuk e njëfshim lojnë e njëjë tjetët, kurse Bylisi ka ekip të mirë, ka 1-4-5 vetë që ka për të njëjët lojtarë, me ca blemi e të voglë. Ka në një pishman gjatë rrugës, ndoshta nga gjestarët e tjertë, skuadrës e Erzenit që kanë qënë studio, si trajneri Dede apo edhe lojtarë, theksin e vënd të kumbja për balë shkumbinit, si një nga pishmanet e këti sezoni. Êshtë dhe për Raboshtën ajo si pishman? Për zodën, me thonë, dhejtë mu me të pishman, a dy humjet me balëshin, edhe humjen peqin, edhe barezimi me vorën, gjitha, po thujti, për atë futbol e është i bukur, se nuk fitojnë gjitha në eshit, mundet me fitu vëndi i funit, kundër vëndi i të parë. Bardi, sa janë mundësit realet e Erzenit për të mbyllur në vëndin e parë? Me që kam parë përveç se ekipit të Peshkopis, edhe atë njofë nga vjetë, pamërë se është në këtë dhëtë klasifikimi, ka kryu një grupë, ka kryu dhe tani trenerin fjallë me fjallë, ka kryu një grupë dhe ka fut dhe një mentalitet tjetër fitusi. Këto të dyë do jenë pretendent, për them se me ecurin që ka Shijaku, them që do jetë para Dibërës, para Korabit. 10 ndeshjet mbetura, cila është sfida më vështirë? Ndeshja më ndryrë dhe pak kjo e thurje e Shijakut. To gabime që ka bërë ka të boj me kompletimin e grupit, janë shumë lojtarë të ardhur në një moment prierë, kështu që këto dunkon dhe amortizimin e durë si skuadrë dhe si repartë njërë më tjetën. Ndoshta njifën si lojtarë,
po sa të krijohet amortizimi i gjithë veprimeve tek në taktikë të trenerit dhe të futen në idenë e trenerit do kone vetë e cila tash po vjen akoma më mirë duke fituar nesh mës nesh. Ndoshta nuk tash se nuk do të në detaj teknike, po jemi në fund të muajit shkurt po thoj se thonë. Kështu që ato tre muajt e para besoj e kuptoj që thjeshtu amalgam që ta njëri njëri tjetrin. Tani këta besoj që unë janë ndërgjegjësuar më shumë për të marrë tre pikët vetë për më lojtarët me eksperiencë të Boshtit skuadrës. Objektivin që kanë nuk ka rëndësi se si fiton. Këto rëndësia këtyve është morë sepse pjesa pastaj e lojës dhe asaj ndërveprimit me njëri tjetrin në këtë pikë tashti nuk besoj unë, po jo humbjet që ka bu me ballë që në fazën e parë kanë qenë më të shpeshta. Le të themi që me kryesuesit ti edhe mund të humbasësh, ha. Problemi është mos kampionatet zakonisht fitojnë me ekipet e vogla. Të fitojë travësh ekipet e vogla. Kampionatet fitojnë gjithmonë me ato që janë, sepse me kryesuesit pak a shumë balancojnë pikët. Edhe ai mund të humbi diku dhe edhe ti mund të humbësh diku. Mendoj që këta kanë një skuadër eksperte, nuk kanë pas shumë le të themi bukurinë lojë, sepse Bylisi ndoshta për nivel loje mund të ketë qenë disa herë disa ndeshje që kemi parë më mirë. Erzeni ka pas më pak le të themi bukurinë, por janë skuadër kuadrate, skuadër eksperte. Kanë pas dhe ndeshje që nuk kanë marrë atë që kanë merituar. Jo, po ta shofësh ndeshje me Ballçin që lut me hupme. E merituar nuk e merr. Po, janë disa ndeshje që nuk kanë pjesën e parë, nuk ka se na dominoi Ballçi, po gabume ja fal me golin, si thonë, kurse në pjesë dytë ndryshoj komplet ekipi, po thuj se e kena dominu me i port. Fati është në herë që zdo në stopi me i në rjetë. Cila mbetet të sfida më vështirë ndër 10 mbeturat? Në 10 mbetunat, sfida më vështirë është ajo rallës. Ne i shofim në eshet me rallë, më nojmë për gjdo në eshe ka rëndësin e soj. Shpesë të përfitojmë gjithë. Është eksperienca e ka bërë. Pikërisht për eksperiencën doja të pyesja. Sa e rëndësishme është eksperienca në këtë pikë të kampionatit? Po patjetër që është shumë e rëndësishme sepse këta janë njohës mirë. Fiton më shumë eksperiencat në këtë moment? Jo, në këtë moment po. Në këtë moment po, sepse këta janë njohës mirë të ambientit në përgjithësi të kategorisë parë, sidomos Rabosha këtu është ekspert i kësaj kategorie, ka veshur fanelat e disa ekipeve, njeh shumë mirë ambientin, njeh në përgjithësi vërtësitë e fushës jashtë, pjesën e atyre fitore brenda që të themi neve që ndonjëherë nuk duhet lojë bukur kur e shikon që nuk ecën dhe duhet patjetër 3 pikë, kështu që diplomacia vjen bashkë me është dhe një plus i madh që e kanë Raboshën, sidomos kadroja e parë. Mirë, ka qenë një moment i diskutueshëm, 11 metrësh për skuadrën e Erzenit, 11 metrësh i dhënë nga ana e gjyqtarit, por i shpërdoruar nga Isli Hidi. Ky është momenti. Duk shumë ajo dorë, Marini? Me që doli Lamelari... Faj, besoj është i YouTube-it që her pas here klikojnë për dorën e Zotit Maradonës dhe kujtojnë se mund të bënë gjithë. E fajnë shumë në formë që së ndije. Pamjet janë të qarta, gjithsesi një 11 metrësh i cili nuk është shfrytzuar nga ana e Isli. Ky pastaj është një humbje nga Idi, është një ogur i mirë që penalltit t'i gjuaj Raboshtën. Të vijë rradhë Raboshtën. 11 gola për Raboshtën deri në këtë moment të kampionatit. 11 gola të cilët shpeshherë kanë qenë vendimtar për 3 pikët e Erzenit. Ndjekim një klip me ato që ka dhënë dhe ato që ka shënuar Jasmir Rabosha dhe kthehemi për të mbyllur diskutimin me të rreth karrierës së tij. Rikthehemi në studio, vazhdojnë diskutimet, analizat për golat e realizuar nga Raboshta janë 11 në total. Sa i kënaqur je në aspektin personal nga ky sezon? Më mungojnë edhe 2 sepse kam humbur 2 penallti. Shpresoj të rikuperoj, të ja shpërblej edhe ekipit me gola deri në fund. Ka 10 ndeshje në dispozicion, kështu që patjetër 2 golat janë shumë pak. Ne jam i kënaqur që ta mbyllim me 11 gola kampionatin, vetëm që ekipi doli më fort. Do të veçojë ndonjë nga golat e këtij sezoni? Por zotën, më thon drejtën nuk e di. Ndeshje me Pukën, po thon. Ishte fitoren 2-0 në transfer. Po, në transfer, mendoj se kanë gol që në gollon hof. Në të nëjshë, përse ja është ekipi fështirë, duke po se ka hongër vetëm 7 gola gjithë kampionatin. Ki një objektiv personal në këtë sezon për posa saj me skuadrën? Objektivi personal është daljen Super League në rallë, por
sepse është ndra gjithë qytetit që ka 20 vjet që ndron për me dalë në Super League. Është fati mall që punoj me i staf drejtues si profesor Nevilin dhe zëvën stanjerin, profesor Olsi Hugun që u largu në Amerikë, dhe profesor Tonin po harru dhe profesor Zofin. Është fati mall që punoj me ta. Dhe është fati mall që këta kanë kriju një grup lojtarësh, po thuj se nina shumë mirë me një tjetën, nina si grup, si familje. Këtë gjoha kam po në nëjëshet e para, kur hup me nëjëshet direkt, në tëra nëjëshet e para, dhe më thonë morë me vetëm terapik. Në letër mund të kishë menu ma tepër, por momentin që ekipi ishte e keq, aty u bashku me gjithë dhe dhame gjithë matë mirën tonë që ekipi më arritë me kapë alëherë vendin e dytë ose vendin e parë nëse ta shohim gjatë rrugës. Me bështa, problemet e klubit, se mbetën problemet e klubit, ndoshta deri diku mund të prekin edhe pjesën e skuadrës, pjesën e lojtarëve dhe trajnerëve. Ka patur problematik përsa i përket zgjedhjeve të Federatës Shqiptare të Futbollit që lidhen me zgjedhjet e shoqatës Durrësit, mes drejtuesve, mes shoqatës dhe bashkisë së Erzenit. Më falë, bashkisë së Shijakut, që është dhe një nga aksionerët e skuadrës. Si është menaxhuar, a ka ndikuar ndo pak të grupi, mos ndoshta dhe ajo njëse jo e mirë fazës dytë, ka ndikime, si është situata, si është gjëndja mardhënjet të klubi Erzenit? Me të ndajtë në ashti diqa që nuk në interesa ne, për shamull, puna, bashki, shoqatë, ne jena shumë mirë aty, për si gjdo gjo për shkan shumë mirë, shpresojmë që alatat regulohen njëna me tjetën dhe të tajopin gjithë se cilja nimin për sportin, se fundit është, dhe më thonë, është për varet e fatit qytetit ty, në ka shumë vite që qytetit Shijakut për të ngjitjen Super League, shpresojmë, inshallah. Ju urojmë shumë suksese me skuadrën Erzenit dhe juve personalisht. Faleminderit. Mirë, diskutimin e vazhdoj me Apolonin, një Apolonin që fiton minimalisht për balë Tomorit. Një Apolonin që i bën një njësjet mirë, vjen humbja, e javës kaluar, skuadra reagon me njerë. Qëfar të regon kjo për skuadrën fjerake? Të regon një rritje, ndryshën nga faza e parë, pak më shumë karakter të grupi, pjekurim më shumë? Këtu kemi të bëjkë të ashtim me diskutimin që po bëja pak më parë me Bardhin për pjesën e bashkëpunimit apo arritjes formës dhe kompaktësisë grupit. Apolonia është një skuadër me djemë shumë të rinjë. Mosha mesatare është me reja kampionatit, që që djetë nuk ka nevoj për statistika tona. Ky grupi ri, me një trener të ri, që nuk e njiftë ambientin, ju deshën ko, le themi, 2-3 mojt e parë. E veçantë është dhe janë rikëthyër në stadium? Po. Kjo është një gjëve mirë, sepse i tereni sintetik, unë personalisht nuk jam kur partizani lujturit në këto terene sintetike, se nuk leke janë burime edhe dëmtime shpeshta për sportistët, por nuk krena të cilësine loje si ndoshtë atjetë në gjësijet lujturit në infush me barë natural. Pra për thoje që për 7 e mojve të parë ka loj, dhe në mëndi që ka loj për 7 e mojve të parë, Apolonia fillojt me rezultate. Mos arrojmë që ka ndërhyrë në tregun e transferime në janarë, ka ma një lojtarë që i shërben shumë këse skuadre. Ishte, le temi, një nga lojtarë që i shërben dhe më shumë, si Berberi, me sfëshori i qëndrës, që momentalisht Apolonia nuk e kishe ma këto karakteristika. Kishe lojtarë shumë të ndryshme nga i, po ishte klasiku i numrit 6, playmaker, që besoj trajneri Karnarsa do të ketë pasur pa tjetët nevojshën për ta pasur. Ndërsa pjesa tjetër e skuadrës, mbrojtja, unë e kam thonë për mua, mbrojtja është një nga më të mirë dhe kampionatit. Dy lojtarë si Diop dhe Repa i japin garanci, kanë lujtën dhe vjetë në Super League, dhe pse janë me moshtë... Diop ka zidhur dhe ndeshe. Po, dhe pse janë me moshtë të re, Arde Hidrit me eksperiencë, i të shumë kraun e majtë ka qene mirë, kraun e djatë kanë Omerin që ka vite, aty është veteran, 22 vjeçar, le temin e Apolonis, edhe pjesa tjede me sulmusat e rinë, si Krasniqi apo Kaçanolli, që edhe të është datlinja 2004, është një lojtar me shumë të ardhme dhe me potencial. Kështu që kjo skuadrat ashti dalë nga dalë për shfaqet. Unë besoj që në rrasë nuk do kishin gabuar javën e kaluar, me një humbje që ndoshta askush nuk e priste në ato nivele, besoj që skuadrat do kishë ecur për para
do ishte një rrezik konstant edhe për kryesusit, sepse po shikojmë ndalimin e Bylisit dhe vetëm Erzeni është ai që po mban deri diku ritmin, kur afrohen 2-3 si Korabia, Polonia dhe një tjetër, pastaj lufta bëhet e fortë edhe për të përsëritur atë që thamë përpara, bukuria e kampionatit shtohet. Sa më shumë të jenë skuadra të forta aty përpara, aq më i bukur është vetëm rivaliteti, por edhe lufta sportive që do kenë me skuadrat e tjera që i ndjekin. Vuajm finalizimin sot Arbri në intervistën pas ndeshjes. Kur ke element si Brunil Pepa, si Oshafi në skuadër, çfarë nuk shkon? Për të çënuar, pasi janë lojtarë që kanë eksperiencë, edhe pse Oshafi është lojtar i ri, por ka luajtur në Super League, Pepa ka luajtur në Super League, kategorinë e parë. Në këtë moment që është Berati, them që kjo vjen nga një panik që kishi grupi para një muaji derisa para se me fillu kampionati, po nuk janë qetë kështu psikologikisht, por lojtarë si këto do vinë shumë shpejt ke goli. Rabusha, i drueni skuadrave që ndodhen në mesin e tabelës, Apolonia ju surprizoi në Tofikë Shari? Duhet vlerësu që çdo ekip nuk ka më ekipet vogla, më nëj vetë. A që gabim në këto momente që jenë, janë 10 javët e fundit që ne në mbletësojmë me ekip. Kena zonë më në, dhe më thonë, prej situatave të nëjshë e fundit, pasi kena lanë shumë pikë, rukës, shpresojmë që me nëjmë zotit, japim më atë mirën dhe të arrim objektivit. Marini, ka shpëtim për skuadrën e shkumbinit? Shumë vështirë, sepse trendi i rezultate negative vazhdon. Nuk është se ka nuk ka ndonjë shkëndil që të jep shpresë te kjo skuadër. Në momentin që skuadra vazhdon humbet, bëhet psikologjike, humbja pason humbjen edhe lojtarët vetë sikur mësohen me idenë të humburit, edhe shumë vështirë që skuadra të ngrihet nga ana psikologjike. Pastaj skuadrat e tjera, për shembull që ndoshta kanë qenë më poshtë se Shkumbini, dhe tash janë sipër tyre, i ka bërë ata të kuptojnë që forcat pak nga pak po ju bien. Po shtrojnë. Nuk është e thjeshtë. Kanë ngelur aty, po thashë, ajo që më shqetëson është trendi negativ, rezultatet negative dhe kur vazhdon negativiteti kështu pa pasur një shkëndijë me një rezultat pozitiv diku, është shumë e vështirë që skuadra të rimarrë veten. Përdi, e kishe menduar tërbunin e këto pozita në fillim kampionatit një skuadër e cila vetëm bjetesën të kishte objektiv. Tërbunin apo turbinën? Tërbunin. Tërbunin. Them se diri tani ka jetë si unë mirë, ka bërë një punë të mirë edhe të treneri, për me sa njofë edhe skuadrën, ka disa lojtarë me përvoj, ka mund të alternoj lojtarët me përvoj dhe lojtarët të rrinë, diri tashi po them se tërbunin ka jetë në rrugën e durë. Them që nuk rrezikon. Rabushta, keni fituar fazën e parë për balë tërbunit, por një tërbun i cili ka arritur të marë rezultate pozitive. Pas dy javësh u dhëton drejt Shijakut në transfertën për balë skuadrës Erzenit. Qëfa kundështari, prisni? Ashtë një ekipi fort, ka lojtarë me eksperiencë në rrallat e veta. Ashtë ka po të njëjtë në grupë që ka pas vetë me disa përforcime. Unë du të kësaj që si metë ka në ku dora të rënjerit, pasi është eksperiencë apore ti si të rënjer, dhe po të rëgotën shumë mirë vetën dhe ekipin fushë. Mirë, e mbyllim diskutimin për skuadrat e Kreut, për skuadrat që kërkojnë gjitje në kategorinë superiore dhe ndalimi aty ku lufta është edhe më e fort, ndoshta pasi rivaliteti është më i madh, skuadrat janë të ngjeshur me pikë dhe në një javë gjenden në zonën e rënjes dhe në javën tjetër mund të ndodhen pikërisht në pozicionet që i shpëtojnë rënjes. Do të çojmë fitoren e skuadrës së Lushnjës 1-0 përballë Bezës. Fitoren e arritur nga skuadra e Turbinës në transfer përballë Pogadecit. 4-1 fiton Vora përballë ekipit të Butrintit. Do të ndjekim kronikat e më pas për të diskutuar dhe me Sinan Bardhin përsa i përket të skuadrës së Turbinës. Fitoria javën e kaluar ndaj Korabit është harruar shpejt për skuadrën e Beslidhjes, që në javën e 20 u mund në transfer nga Bureli me shifrat 3-0. Një takim ku lezhjanët nuk bën asgjë, madje u mundën për 35 minuta. Çema do të ishte ai që do të shënonte golin e parë në minutën e 8 të takimit. Sulmuesi depërtoi lehtësisht në zonë duke kaluar në avantazh skuadrën matiane.
Burrelli nuk keq dorë nga sulmet dhe pas 3 minutash do të gjenin golin e dytë me anë të Oliveras. Portieri Kodra nuk largon siç duhet topin dhe mesushori brazilian ja del të shënoj. 2 minuta para se të mbyllej pjesa e parë, Dibra do të shënonte golin e tretë të takimit. Edhe pjesa e dytë nisi me këtë ritëm të Burrellit, që pavarësisht rasteve nuk ja doli të shënoj, ndërsa Beslidhja nuk bëri asgjë duke u larguar nga kjo transfert me turp. Lushja mund besën me shifrat 1-0 në një ndeshje pa shkëlqim. Megjithatë në këtë pikë të kampionatit për skuadrën lagunare, rëndësi kanë pikët për t'u larguar nga zona e mbietesës. Me pjesën e parë dy skuadrat e kishin të vështirë të organizoheshin dhe rastet ishin me pikatore. Në të dytën Dorian Bobeqi kryen 4 zëvendësime, duke larguar edhe portierin Dobjani, madje edhe Perjan që është kapiteni i skuadrës. Lushnja vazhdon sulme dhe goli do të shënohej në minutën e 70 me anë të lajthisë. Realizimi i mesushorit që ndroi në fuqi deri në fund të takimit dhe skuadra e Canait merr 3 pikë duke u larguar kështu zonës së ftohtë të klasifikimit. Megjithatë, rreziku mbetet ende. Vora ja del të fitojnë ndaj Butrintit me shifrat 4-1, një sukses i rëndësishëm për Vorakët që po luftojnë fort për të mbjetuar. Asimetaj do të ishte ai që do të hapte këtë festival golesh në minutën e 9. Në pjesën e dytë, Butrinti do të barazonte shifrat me anë të Hyskës, por realizimi sulmuesit nuk është se vleti. Pasi Vora shtoi sulme dhe goli avantazhit, do të vinte në minutën e 79, kur Ismaila i do të godiste sakt me kokë. Realizim në fakt që tronditi Sarandiotët, pasi Bakaj në minutën e 90 dhe Lajthia 2 minuta më pas do të shënonin për Vorën, duke çuar shifrat në 4-1. Turbina bën surprizën e madhe, skuadra Cerikase fiton ndaj Pogradecit me shifrat 1-2. E para fitore në transfer në 20 javë për skuadrën e Sinan Bardit. Marcus Vidal do të shënonte në minutën e 21, mesushori brazilian i ardhur në mercatin e janarit, ja del të realizoi në portën e liçenorëve. Avantazhi nuk zgjati shumë sepse pas 9 minutash, Laçka ja del të shënoi duke shfrytëzuar atë rrëmuj në zonë. Kur kjo pjesë e parë dukej se do të përfundonte në barazim, Hasaj do të shënonte në minutën e 45 për Turbinën. Në pjesën e dytë, Pogradeci mundohet të bëjë diçka, por Turbina mbrohet mirë dhe ja del të marrë 3 pikë që japin një farë shpresë për mbjetesën. Rikthehemi në studio dhe diskutimin do ta nisim nga fitoria e Turbinës përballë Pogradecit, pasi kemi dhe Sinan Bardin, trajnerin e skuadrës së Turbinës në studio. Ku e fitoi ndeshjen Turbina përballë Pogradecit? Në e kishim vlerësuar jashtë zakonisht shumë Pogradecin, folëm dhe shpara që ishte një ndeshje direkte me një rival kryesor, po kena punuar gjithë javës në stërvitje me qëllimin që e vetëm që ne do shkojmë për 3 pikë, gjatë që të cilën ato e interpretuan atë që kemi bërë gjithë javës e interpretuan dhe në ditën e ndeshjes. Të mbrohemi fort dhe të dalim sa më shpejt në lojën sulmuese, dhe e cila dha dhe rezultatin. Po ta shikosh dhe fragmentet, kemi bërë një pjesë të parë të shkëlqyer. Një herë na erdhën port, pavarësisht se psum golin edhe aty për një vendosje gabim të mbrojtjes. Por loja sulmuese jone, çdo sulm pothuajse ne rrezikonin dhe mund ta kishim mbyllur më shpejt lojën pjesën e dytë. Kishim mbi 4-5 raste vetëm me portierin dhe nuk shkum dot deri ke golin. Megjithatë, jam i kënaqur me skuadrën. Do punojmë fort, kam mendimin që do rezistojmë dhe do shpëtojmë nga kategoria. Për të ndalur edhe pak te kjo ndeshje, në një intervistë pas përfundimit të ndeshjes, trajnerja Bazaj ka patur kontestime për sa i përket gjykimit. Në tërsi, çfarë gjykimi ishte në këtë përballje, Bardhi? Për mendimin jo se fitova unë, po të kem një arbitër edhe në fushën time, me atë edhe gjykimin që bëri Elvin Hoxha, dhe jem shumë i kënaqur. Për të vetëm mankesë që mund të ketë trajnerja Bazaj, për cilën kam edhe respekt, sa është edhe koleg, mund të ketë vetëm ndoshta mund të jetë shtesën e pjesës së dytë 5 deri në 6 minuta. Ato dhan 4 minuta. Por ne do të kemi se po fuzë dhe vetën tim me këtu, do të kemi më kujdes në intervizat që jepim, do të shikojmë edhe të metat e skuadrës tonë. Absolutisht, në intervizën ai as në presi nuk i heq. Dhe nga vjen asaj që thot përgjegjësisë. Nga vjen dhe humja për të cilën më falendur edhe një gazetar i vjetër, por nuk mund t'ja mbajnë do të emrën, i cilë jep edhe rubrikën në Korça Televizion, më përgëzoj për skuadrën, më përgëzoj dhe për fitoren, bravo, tha, e meritove fitoren. Biles dhe... Tonin Frogu? Tonin Frogu, bravo. Ta që Tonin Frogu, dhe Biles dhe 2-3 lojtar ishtë të Pogradecit,
tha lejmë që bëjnë tifozët dhe drejtuesit, tha po ju e merituar fitoren, do të na kishë shënu 3-4 gola. Nuk mund përmend dot emra, po me gjithë atë, edhe i herë unë i uroj Pogradecit suksese, po edhe ne do të shofim të metat. Çfarë kundërshtari që dhe përballë? Nuk e pritshat që të gjesh atë lloj Pogradeci. Unë gjithmonë kam luajtur Pogradec, po pozitivisht apo negativisht? Negativisht. Mu duk ekip shumë në krahasim shumë i dobët në krahasim me ekipet e tjera që kam luajtur. Po thyse unë asnjëherë nuk kam fituar. Jam po thyse trajner karriere nuk kam fituar asnjëherë në Pogradec për të vetëm arsye se Pogradeci ka pas lojtar cilësor të mirë, e cila e kishin rinovu komplet ekipin me 2-3 lojtar të moshës, me fjalë mbi 30 vjeç, dhe ky aty thash i dhash besim skuadrës, ballëvaqoni me kundërshtarin dhe mos e nënvlerësoni, as mos e mbivlerësoni, jepni maksimumin dhe të cilën skuadra më shpërbleu. Marini, kjo është analiza e Sinan Bardit. Në intervistën e tij, trajneria Bazaj thotë që absolutisht ne kemi përgjegjësitë dhe fajet tona si skuadër, unë personalisht, por edhe djemt në fushën e lojës. Por ky gjykim është një gjykim skandalos. Pjesa e dytë deklaron nuk u luajt as 20 minuta. Aq më tepër për minutat shtesë që i përmendi dhe Bardhi vet. Ndoshta to situata, duelet e mbijetesës i krijojnë më shumë nervozizëm. Më vjen mirë që trajneria Bazaj e ka pranuar përgjegjësinë e skuadrës, ndoshta paraqitjes jo të mirë skuadrës së tij sepse pritshmëritë mund të ketë pas ndryshe, ha. Gjithmonë kur bëhet fjalë për duele të tilla që janë me dy rival direkt, me konkurrent direkt, të vinë keq që skuadra jote humbet pikë ndaj rivalit që ke direkt. Megjithatë, ka momente emocionale zemëruese kur trajnerët më njëherë. Jo, është i bindur që menaxhimi nuk ka qenë i duri. Intervistohen në themin e të nxehtë mas ndeshjes, ha. E shoh shpesh si praktikë në përgjithësi. Unë jam një vëzhgues edhe i kampionateve të tjera, në përgjithësi duhet të importojmë edhe modele. Nuk intervistat nuk zhvillohen në nxehtë. Sepse është ajo pjesa emotive që më sa mbaron ndeshja, askush nuk është i qetë, sidomos kur humbesin ndeshje, kështu që do të ishte më udhës, mendoj unë, që intervistat bëheshin pak më vonë, ashtu si ndodhte në ndonjë edhe në vende të tjera. Kështu që unë më tepër e shikoj si një rast emocional trajnerit Bazaj, sepse nuk kam qenë prezident aty dhe ne nuk kemi pamje të temi fantastike ose një movjol të gjithanshme që të shikojmë këtë ndërprerje e vazhdueshme për të cilat pretendojnë, ha. Për të bërë një analizë, Pogradeci nuk është se ka ndeshjen e parë që humbet në shtëpi, ka ndeshje të tjera, por nuk ka qenë ky reagim për sa i përket menaxhimit të nga ana e gjyqtarëve. Po patjetër që mund të ketë pas edhe të drejtë, po unë sinqerisht jam një nga ata njerëz që ngulmoi te pjesa e të të besuarit që gjyqtarët nuk janë dashakeq të bëjnë gabime njerëzore. Ndonë se është krijuar miti në Shqipëri që gjërat në njërë vendosen në tavolinë. Mendon apo e beson Marini? Jo, unë nuk mund ta besoj sepse nëse do ta besoj atëherë do të flisim për falsifikim të garës në të gjitha nivelet, ëh. Unë jam partizani i jo, lojës. Jo, beson që e kanë gabime njerëzore apo thjesht e mendon? Besoj që janë gabime njerëzore, nuk mendoj që janë dashakeqe, sepse do blinte komplet besimin në garë. Atëherë s'do të kishte garë, njerëzit do futeshin në fush me mendimin që unë që jam më i fortë, le të themin thonjza, kam një kast gjyqtarësh që më ndihmon dhe do të marrë objektivin sportiv nëpërmjet ndihmës dhe jo nëpërmjet asaj që luhet vërtet në fushën e blerë. Flasim për një ndeshje që luhet burrërisht nga ana sportive, fair play në fushën në kuadratin e fushës. Ka gabime, nuk e diskutoj fare që ka gabime, por unë i marr si gabime njerëzore. Ndoshta ta thash, nuk kam qenë prezident aty dhe trajneri Bazaj mund të ketë drejt. Ndonjëherë unë ja vë këto lloj deklaratës, ja vë, domethënë ata shoh gjithmonë me një gjendje emocionale që mund të ketë që vjen nga humbja sepse është një humbje që e kompromenton pak Pogradecin sepse ndodhet në ujërat e mbijetesës. Po Bardhi? Desha të shtosha, ndoshtë edhe në trenerët mund nga bëjmë. I qëndroja se fjallës që tha dhe Marini, nuk duhet të japim intervista direkt mas në ndeshë. Po ta shikosh, po ta shikojmë dhe neshen, arbitri për mendimin tim ka qenë super korekt. Ndoshtë edhe mund të kemë ankesa, i ka dhonë 10-15 faula balore afrë 16. E vetë me gjo që mund të ketë Arja Bazaj, se nuk ka në i sekret, jam unë aji që e ka vënuar lojnë, i kam
thënë sportistë nga ana taktike që në qovë se do keni përplasje të forta, të dëmtuara, vënoni lojnë, të futet doktori, kjo është arsye vetëm që në rast rreziku të futet doktori. Dhe vetëm për këtë arsye mund tjetë që ankohet nga lojnë. I ka dhonë në 10-15 falë ballore, nuk i ka mahu asë gol, asë penalti, në bilës në, ka pas rastë në dy luftime ka favorizuar dhe ekipin kundërshtar. Pra po shta, gara duket më e ashpër përse i përket zonës së Rënjës, si e she? Zona Rënjës normal, është në bin 4 ekipe direkt dhe dy luim play-out. Është shumë rëzishme. Janë shumë skuadra përfshira. Shumë ekipet përfshime, janë për e të vani 6 më nëj vetë, tërë të vani 6 muajt, janë 10 ekipet që dikush pretendon mës me shkuas në play-out, dikush pretendon me ka play-outin, dikush nuk e di, ta shofim, na e shetë në zetë, ta shofim. Qëfa ka ndryshuar tek skuadra juaj në këto një muaj e pak ditë? Nuk ka në një ndryshim. Unë vetëm se i konfut me mentalitet të fitus, sepse unë jam i knaqër dhe me para arsin tim ishtë trenerin, e kom pas dhe sportist, ka bërë një pun të mirë ndaj drejtimin të përgatitjes skuadrës. Unë jam munduar më shumë nga ana psikologjike, që të mundojmi që mos të nëmbletësojmë dhe mos të kujtojmë që skuadra ka rënë. Po skuadra ka mundësi, mund të them edhe atë fjalën në urë se turbina ka qenë disa herë në këto ujëra të turbulla, ne jena si dinamo e kohës e nëverit. Si nëndece, kur thotë marini aktivizon turbinën dhe turbina është duke në punë mjaftueshëm. Bardi, çdo ndeshje finale për ju, po llogari ka? Ka dhe llogari. Unë kam bërë një pikë arvarash sa kam marrë skuadrën, si mas skuadrëve, tash i vetëm një pikë më mungon, deri tani. Për këtë që ke nisur? Për këto 4 javë vetëm një pikë më mungon. Ku të mungon kjo pikë? Më mungon pika me shijakun. Pika me shijakun, e kështë logaritur një pikë? Barazim. Barazim. Po edhe po të vinë e sportistët mund të pjusni, i kom thonë edhe një pikë neshe me shijakun, është mjaftushëm për ne, nuk patëm fatë. Qëfar ju binë, qëfar ju bënd të besoni që turbina do t'ja dalë të shëndroj? Në gjë, unë në këtë kategoria njofë shumë mirës, kam bo 17 vjetë, 18 vjetë trener në kjo dhe kategoria, njofë mentalitetin, njofë skuadrat, dhe them që ne dëshpëtojmë. Eksperienca e presidentit Gjoka? Eksperienca është, mështetje e presidentës është numër 1. Gjithmonë ka qenë pranë skuadrës. Pranë skuadrës, në çdo lloj mënyre, a është i gatshëm që turbina të shpëtoj. Jena një ekip i vogël, po mos ta shohim kështu, jena luajm futboll të pastër, jena në Tiranë, si thosh, për treçeriku e skuadrës është me çuna Tiranë, me ish skuadrë Partizanit Tiranë, mos them që kena 2-3 lojtarë me provojë si Branica, Nuri, Zaimi, janë lojtarë qërësorë që kanë kohë që lozin, me gjithë të them që jemi në drejtë, deri tani jemi në drejtë në rrugën e durë. Marini, ne kemi përmëndur ardhjën e Sinan Bardit e skuadra e turbinës, folëm për eksperiencë aty ku, folëm për eksperiencë në lojtarëve, për eksperiencë e një trajneri në një moment kaqë decisiv, ose në një situatë kaqë të vështirë, apo është njoja që ka Sinan Bardi për këtë kategori, që e bënë më efikase sa eksperienca? Mendoj që diskutimi logik vlen për çështjen e eksperiencës, sepse ka një avantazh ndaj të tjerëve. E përmendi Bardi që e njeh prej 17 vitesh të kategori, njeh edhe mentalitetin e skuadrave ku luan si kundërshtar dhe kjo është e rëndësishme. E di shumë mirë peshën e fitores brenda fushës dhe asaj jashtë fushës, ashtu siç na e demonstroi me këtë idenë e marrjes pikës në shijak. E kupton përballë shijakut. Po pra, e kupton ku mund të merret pika dhe ku ndoshta shumë e vështirë ndonjëherë dhe mos ta marrësh atë pikën. Domthonë kjo është, këto janë elementë që e bëjnë Bardhin që të ketë besim te le të themi te pjesa e vet ndërtit eksperiencës për kohën e gjatë që ka kaluar në kategoritë parë, por është dhe pjesa që i transmeton lojtarëve nëpërmjet eksperiencës vet dhe mendoj që edhe qetësia që i jep Bardhi është natyrë e qetë. Shumë e rëndësishme për një skuadër futbolli që trajneri transmetoi qetësi dhe mos transmetoi
le të themi atë ankthin e vet për të arritur rezultatin. Kjo është shumë e rëndësishme, besoj, pjesa e qetësisë që një trajner duhet t'i transmetojë skuadrës. Ktu pastaj ai mund ta flasë shumë herë më tepër për gjendjen e grupit që ka, sepse besoj një trajner kur vjen e shikon dhe cualitetin e skuadrës, shikon elementët, më ndoshta në sytë e tyre shikon dhe motivin që a janë këta djemë gatshëm të sakrifikojnë gjithçka për mbijetesën apo jo, sepse në një është shumë vështirë kur ti nuk e shikon atë në sytë e lojtarëve. Do të jesh ekspert, psikolog dhe me eksperiencë shumë gjatë që ta dallosh e kanë motivin e duhur ta lojtarë për të ndjekur këto ide të mira që të luftojnë në fund apo jo. Mirë, e mbyllim diskutimin për skuadrën e Turbinës përballë Pogradecit. Ndalemi pak tek Burreli. Burreli që fiton 3-0 për balë Beslidhjes. Si ke parë ish skuadrën tënde sezonit kaluar? Ka ndryshu shumë, ka ndryshu. Ai ekip që i ka pas Burreli vetë, më marrë mane mu që du kalojnë shumë vite, nuk do ndërtohet e loj ekipit. Djem me karakter, djem që i ka në sakrifiku për ekipin. Parullë, merita kërësore ishte trajnerit, i cili e formoi atë grupë, profesor Samuel Nix, po arrua edhe mbështetjen e kryetarit të bashkisë. E kena pas mbështetje çdo ndeshje. Bardhi, skuadra që një sezon janë pretendente, në sezonin tjetër humbasin, rrezikojnë. Si janë këto ndryshime, këto luhatje? Është e vështirë për të ndërtuar një projekt për një të ardhme? Nuk mund të arrijet Superliga brenda një viti, mund të jetë një projekt 2 vjeçar, ndoshta edhe 3. Kjo është e keqja e kësaj lloj kategorie, Birës mund të them dhe kjo është e keqja dhe e ekipeve superiore. Nuk mund të ndryshosh nga një ekip që ishte vjet Burreli për shembull, mbi 17 lojtar që ishin në dispozicion të formacionit njëri më i mirë se tjetri dhe sot nga ato 17 nuk figuro, mund të figurojnë 5 lojtar. Nuk mund ndryshoj skuadra me emra 20 lojtarë, luajnë këtë vit këtu të shpërbëhet. Vetë faktit të regon pastaj, nuk ka një plan që për 3 vjetë unë të ndërtoj një ekip dhe mas 3 vjetësh t'i kërkosh llogarinë, ndash trenerin, ndash skuadrës, pse ku nuk funksionojnë që nuk hyrët në superiore. Vetë faktit të regon, ja, po të shikojmë dhe Parizanin, doli kampion para 3 vjetësh, sot as një lojtar po thuj se nuk është nga... Nuk mund të shpërbët skuadra, një klub nuk mund të shpërbët skuadra, në kështu hiqë 10-12 lojtarë këtë vit, merë 10-12, kur nuk do formohet një skuadrë për të ardhme. Marini, shkrep Burreli. Alcani deklaron që në fush ishi mushtar, ndërkohë që Bruka ja faturon në humbjen e euforisë. Qëndrojnë si argumenta? Po, besoj që qëndronë kjo pjesë e euforisë Beslidhjes, se ka pas një trend ndryshe, le të themi javët e fundit, ka qenë një skuadër që ka gjetë disa fitore dhe interesante, por Burrelit këtë 3 pikë besoj që i duhe shumë, sepse nuk kishte një ecurit mirë 3 javët e fundit. Besoj që skuadrat janë kualitativisht, le të themi, me diferenca jo shumë të mdhaja, edhe pse Beslidhja ka nisur shumë keqë sezonin, ndryshe nga që ishim suar në herët e tjera të shikonin Beslidhjen, është një Beslidhje që e nisi keq, por Burreli ka lojtarë shumë interesant, besoj që vlen i njëti gjykim që bëri Bardhi për lojtarët e ekipit të tij që ka shumë djem talentuar nga ekipet e Tiranës që ndoshta nuk kanë gjetë hapësirë, disa nga ata janë edhe në Burrel, lojtarë që mund të bëjnë shumë mirë jo vetëm në kategorinë të parë, por edhe në kategorinë superiore. Tu mund të përmendim stafën, Daijën apo në element tjetër të ri se nuk më kujtohen tash që vijnë nga skuadra superiore që përveç se kanë dhënë mundësi vetës për të luajtur, japin dhe kontributin e tyre për këtë skuadër të kategorisë së parë. Është në një pozitë shumë të mirë Burreli në tabelën e renditjes, vendi 7 pothuajse konsoliduar, 29 pikë nuk janë pak. Diferencë e vogël me vendin e 3 dhe vendin e 4, sot një fitore të shtyn lart dhe ndoshta një humbje të rrotullon aty në vorbullën e këtyre skuadrave që ndjekin, por e përsëritës, është në pozita komode dhe pozita që nuk duhet shqetësohet për objektivat që mund shqetësohet Bardhi që kemi këtu prezent. Mirë, e mbyllim diskutimin për Burreli Beslidhja, fiton Lushnja për balë Besës. Një gol i lajthis i jep fitoren dhe 3 pikët, pikët që janë shumë të rëndësishme për skuadrën Agim Canaj. Trajneri mbetet i pak naqur nga e që shpërdhoi skuadra, jo nga rezultati dhe pikët, por nga loja, sa shqetësues është ky fakt?
E kuptoj Canan që me një sekor në kohën e ka pasur të pak në dispozicion, sepse është një trajner që ka ardhur në tregun e transferimit të janarit. Mundohet që të bëjë maksimumin dhe të implementojë idetë vetë që skuadra përveç tre pikët luaj dhe mirë dhe të marri, le të themi, rezultatin maksimal nëpërmjet lojës të bukur. Por mos harrojmë që Lushnja ka qenë në pozitë shumë vështirë. Dhe mendoj që shumë e rëndësishme për Canan që këto ndeshje të fundit ka arritur të fitojë dhe ka fituar ndeshje shumë interesante. Pastaj marrja tre pikshve, marrja tre pikshave të ndihmon dhe nga ana psikologjike që ti futesh ndeshjes tjetër apo ta përballosh me entuziazëm dhe të kërkosh të fitosh ndeshjen tjetër. Do të doja të dëgjoja trajnerët kur mu humbasin dy apo tre ndeshje çfarë mund ton, sepse kur fiton le të themi nga tre ndeshjet e fundit fiton 6 pikë, nuk besoj që duhen shumë kritika në detrim skuadrës për nivelin e lojës, kur e di shumë mirë që është akoma kohë e pak në dispozicion për ato që ka kaluar Canan. Besoj vetëm një muaj e pak kohë nuk është e mjaftueshme që skuadra ti thithi plotësisht edhe veta. Qofse do kishte një periudhë kohore më të favorshme ose nëse do të kishte ardhur në fillim të sezonit, besoj që në këtë pikë Lushnja pastaj do ishte ndoshta edhe një nga skuadrat që mund të synonte. Kjo gjithmonë lidhur me faktin e eksperiencës Canajt, po edhe merkaton që bën në janar. Rivalët tuaj të drejtë për drejtë, këto dy skuadra? Janë. Si mas klasikimit edhe këto, janë atë ujrat e turbullta, sepse një umje të bosh jashtë fushë dhe mos fitosh një neshe mërë në fushë, direkt të shkon në pëthuise në pikë barabarta. Me gjithate, skuadrat e kësaj të 6-8 që janë këtu, rëndësi ka marja e 3 pikëve. Nuk duhet të ecim atë mentalitetin që të lymë mirë edhe të marrin dhe 3 pikët. Është shumë e vështirë të rritë. Nuk ka kënaqësi më të madhe për një trener që të lozi mirë, të marri dhe 3 pikët. Po kryesori është marja e 3 pikëve. Nuk jeni përballur as me Lushnjën dhe as me Besën në këtë pjesë të dytë të kampionatit. Sa vendimtare janë përballjet ndaj kundërshtarëve të tillë? Të ndajte në Lushnja në fazën e parë ishte ekip shumë i brisht, ekip i dopt, kurse në fazë dytë a përforcu, duke po që të ardhja të njerët për së argimit, është një të njerë i mirë, gjatë që njifet, nuk ka nevojë për më folë për të. Lushnja ka marrë edhe lojtarë cilësor në radhët e veta dhe është forcu shumë nga faza e parë. Nërëshë nga Besa në fazën e parë mendoj që ka kënë ekip më i fortë, por ne nuk ose, ne shofim, dhe më thonë, do mendojmë, kena kohë me mendoj për Besën dhe Lushnjën, kryu mirë, në eshin e radhës. Misionin e radhës. Mirë, e fundit për të diskutuar është fitoria e Vorës 4-1 për ballë Butrintit. Zhvillimet e javës sollën shkëputjen e bashkëpunimit me trajnerin Artan Banë të skuadrës së Butrintit dhe klubit për shkak të ecurisë dhe asaj që ishte deri në këtë pikë të kampionatit. Por ndalemi pak tek ndeshja, fiton Vora 4-1, por akuzon gjykimin. Nuk para ndodh shpesh një skuadër që fiton të akuzojë gjykimin. Ka dhe një moment të diskutueshëm. Rikthemi përsëri bisedës që ndoshta prekëm më pak mbërpar, duhet të shtohet edukata e kulturës pranimit të rezultatit, në çdo lloj forme, fiton, mbet, ka probleme me gjykimin. Ka patur dhe një moment kur ka dashur të largoj skuadrën nga fusha e lojës, largimi i skuadrës është gjest antisportiv, është dëshkuar me karton të kuq, ka një moment të diskutueshëm, se këto janë historira që neve nuk duhet të përmendim. Ky është momenti ku është pretenduar një 11 metrash nga skuadra e Vorës. To janë pamjet, Marini. Penaltësh. Ky ka sjell nervozizmin, ka sjell revoltimin, është ndëshkuar me karton kuq trajneri Çani. Tash kontakti është i dukshëm, nuk ka nevojë për por tani un kam një pyetje si shikues të futbollit. Nuk shoh pozicionin e gjyqtarit atë që të kuptoj si shikues të futbollit. Çfarë është ty një arbitër që ky moment mos jetë 11 metra? Pafësia. Është i paaft, i qëndrojmë kësaj. Sepse edhe në rast se pozicionohesh keq është pafësi. Po jo, mund të vinë ndim virojë si për shembull.
Po nuk e di nëse Virosi mund ta ketë pamjen e qartë aty. Ajo është pjesë e arbitrit faktikisht. Në përgjithësi Virosat në Shqipëri nuk janë gjyqtarë që marrin përsipër me vendimet e tyre apo me sinjalizime ndaj gjyqtarëve kryesor. Por për mua meqense më pyetje them është pavësia. Pozicionimi i dur të bën që të shikosh që kontakti është evident dhe nuk ka nevojë fare për komente të ndeshme. Por duhet të kthehem asaj që po bisedonim. Nuk më pëlqen fare kjo klima e të qarit, le të themi, në tonjza. Në përgjithësi, në Shqipëri, jo vetëm në kategorinë e parë, por edhe në kategorinë superiore, kemi shumë nga këto dënimet e vetvetes në tipin që ankohemi sepse më gjykoi keq ky apo sepse nuk e dha këtë. E gjitha ka të bëjë me kulturën sportive. Është më e ndershme që ndonjëherë pranosh defektet e skuadrës, defektet e tua, defektet e gjyqtarit, sepse po të ketë një klimë më të mirë, mendoj që do jetë më e mira për gjithë ambientin, ëh. Sa më e keq që jetë klima, aq më e keq e bëhet situata. Po flasim për futboll, imagjino çfarë mund thonë ata që përgatiten sot për luftë. Kur fiton, ankohesh për gjykimin? Jo. Raportën s'po e pyes në këtë aspekt. Mirë. Ja fal edhe në një gabim që mund të ketë bërë. Në një gabim, ja fal. Mirë, ka patur pikërisht akuza nga skuadra e Vorës për mënyrën se si është gjykuar kjo ndeshje e cila sipas tyre ka qenë tendencioze nga ana e gjyqtarëve. Java 21 Servir këto sfidra Butrintja Polonia, Tomori Shkumbini, Tërbuni Maliqi, Turbina Korabi, Bylis Bureli, Beslidhja Lushnja, Besa Vora dhe Pogradeci Erzeni. Një fjali Marini, cila është sfida më interesante e javës? Unë kam rrethuar dy sfida interesante që çuditërisht kanë të bëjnë me dy skuadra që janë në fundi që luajnë me skuadrat kryesuese. Është Turbina Korabi dhe Pogradeci Erzeni. Këto janë dy ndeshjet më interesante në gjykimin tim për javën që vjen. Dy ndeshjet më interesante, Turbina e Sinan Bardit përballë Korabit, një nga dy sfidat. Sa e vështirë kjo përballje se jemi në limite. Shumë e vështirë është, por kur nuk do dorëzohemi, do tentojmë gjithmonë për 3 pikë në fushën tonë. I besoni gjendjes së mirë të Pogradecit atë që tha Bardhi në poshtë? Shë, nuk e di, ta shofim, djalojmë fusë. Mirë, në fund e emisionit, falenderoj Sinan Bardin, trajnerin e skuadrës të Turbinës, Jasmin Raboshtin, sënuesin e skuadrës e Erzenit, një nga goleadorët e kategorisë parë të futbolit, falenderoj Elton Marini, ne do t'jemi sërisht të hënën e ardhshme për të tjera diskutime me kategorinë e parë të futbolit. Sot në 20:40, rubrika sportive me kolegen Ygerda Sago, për gjithçka ka ndodhur këtë javë në Superligën Shqiptare. Shikim të këndshëm.